Në këtë hapësirë të intervistës së ditës do të flasim për vendimin që u ndërmor në kuadrin e luftës anti-Covid-19. Bëhet fjalë për mbylljen e lokaleve të natës, ndalimin e muzikës pas orës 20, shka ka pasur jo pa kritika, jo pa kënaqësi, por edhe protesta mbi efektet që ka në një sezon turistik tashmë të gjymtuar si pasojë e pandemisë së Covid-19. Sot do të fokusohemi në dy zona të tjera, sikundër kemi bërë edhe një ditë më parë. Do të ndalemi në zonën e Velipojës. Kam në komunikim të drejt për drejt zotin Lek Marku, kreu i shoqatës operatorëve turistik në Velipoj. Përshëndetje zotin Marku. Përshëndetje, ju falenderoj për vëmendjen që po tregoni në këtë drejtim, këtë situatë të vështirë që po kalojmë. Duhet ju falenderoj me këtë rast rolin tuaj si media, që mund të jeni të vetmit ndoshta në këtë situatë të vështirë që jemi, që jeni zëri jon, i shqetësimit tonë dhe i pasionimit drejt të asaj që punon sot me ne. Faleminderit zoti Marku. Ndërkohë paralelisht me ju është dhe zoti Ervin Sota, përfaqësues i shoqatës së bareve dhe restoranteve në zonën e Lungomares në Vlorë. Kujtoj edhe një herë që është paralajmëruar sot në orën 20 një protestë aty. Përshëndetje zoti Sota. Përshëndetje dhe faleminderit për vëmendjen që keni ndaj problematikave tonë. Zoti Sota, po nis me ju këtë bisedë. Sa problematike është situata e turizmit, pra e sezonit turistik në Vlorë, veçanërisht pas këtij vendimi të ndërmarrë nga Komiteti Teknik? Vështirësitë që ka pasur Vlora në fakt me këto rregullat e reja të Covidit kanë qenë të shumta, stresi ka qenë i tepërt, paranoja e gjithë bizneseve është e përditshme, ndihet. Sa herë që ne takojmë, mblidhemi dhe flasim rreth këtyre problematikave, është i njëjti shqetësim edhe trika kryesore është që mund të kemi mbyllje të mëtejshme. Pasi kaloi karantinimi dhe ne kaluam shumë mirë, le të themi në Vlorë nuk ishte asnjë të prekur faktikisht. Kur u njëjtë me rregullat e reja dhe na njoftuan, distancimi social, oraret e para, ne faktikisht u mblodhëm urgjentisht dhe atëherë dhe bëm një kërkesë drejt prefektit, drejt bashkisë, drejt kryeministrit, drejt Ministrisë së Shëndetësisë, sepse na kishin lënë një orar të papërshtatshëm për të bërë biznes. Ishte diku te ora 8. Pra, po të njiheni mirë me zonën, në Lungomare deri në orën 8 nuk ka biznes, ka as 20% të biznesit. Është pothuajse bosh, sepse gjithë njerëzit janë nëpër plazhe dhe mbas orës 9 aty fillon jeta që të filloj lëvizja, gjallëria dhe ato biznese të fillojnë dhe të ushqehen pak, pra të shikojnë rentabilitetin. Ndërkohë që pak ditë më përpara, sepse kjo ishte e fundit, pak ditë më përpara na u lajmëruaj që do kishte kufizimet muzikës në orën 11 dhe mund të lihej deri në 12 natës në fundjavë. Pra po mblodhëm dhe ishim gati që të bënim një kërkesë që të ketë disa rregulla për sa i përket londreve, pubeve, bareve, cilat në ato orë mundohen që ato 30-40 ditë të beharit të jenë rentabël. Dhe me atë lloj pune ushqehen qindra dhe mijëra persona, qindra familje. Ndërkohë që së fundmi u njëjtë me aktin normativ të fundit që mbas orës 8 nuk lejohet muzika. Tani kjo unë nuk e kuptoj dot, as në mendje shëndosh nuk mund ta kuptoj dot që muzika sjell ka Covidin. Madje si mund penalizosh të gjitha këto lloj bizneseve që mezi presin që të mbajnë familjet e tyre ekonomikisht dhe të japin një zhvillim turizmit të Vlorës që ne jemi munduar me aq sakrificë dhe mund për ta zhvilluar sa më shumë që ishte e mundur edhe në Vlorë, nëse ju keni qenë, shumica kanë qenë, kohët e fundit janë hedhur miliona lek. Dhe nuk është ashtu siç është shprehur më përpara që nuk e mbaj më mirë kryeministri apo ndoshta ndonjë ministër që tha le të hanë dhjamin që kanë vënë. Në fakt, rrisht të realitetit këtu nuk është vënë dhjami, po nëse këtu janë hequr më janë po e zëm fjala bie 1 milion lek, të gjitha ato lekët janë reinvestuar që kushtet të jenë sa më të mira. Dhe Vlora kështu ka ecur para, ka hedhur gjakun, ka hedhur mundin dhe mundohet që të shërbejë sa më mirë edhe me çmime sa më konkurruese në treg, me mikpritje sa më të mirë që për realitetit kohët e fundit është investuar shumë edhe nëpër stafe, në mënyrën e shërbimit, për cilën ne kemi qenë në qendër vëmendjes, ndërkohë që
akti i fundit normativ, i bie që gjithë ky mund dhe gjithë kjo frikë të vej dëm, duke patur parasysh që Vlora ka përpara një dimër shumë të madh. Me të mbaruar gushti, ndoshta edhe një çik shtatori, në Vlorë janë gjithë ato muaj që Vlora, sidomos pjesë e turizmit, ecën pothuajse në mënyrë pasive, me fundjava ndoshta, pra 70% e gjithë biznesit fokusohet pikërisht në muajt korrik gusht. Kaq është. Ka një numër konsiderueshëm të bizneseve në zonën e Lungomares që preken direkt nga ky akt normativ, dhe të ndalemi edhe pak tek protesta e sotme, që do të zhvillohet në orën 20. Protesta u bë dje në orën 20. Ne kryem, u mblodhëm që gjithë bizneset dhe u mblodhëm te Marina, bënde një kërkesë zyrtare policisë, e cila na e refuzoi për hir të kishim dërmend në mënyrë simbolike të bllokonim dhe rrugën në orën 8, me që nuk do të ketë pra protesta të tjera në vijim. Me qënë se qeveria i quan si normale që të mbyllet muzika në orën 8, do me thënë që jeta e qytetit duhet mbaroj në orën 8, atëherë i bie që hajde bllokojmë rrugën, bllokojmë gjithë qytetin, edhe mbas orës 8 mos ketë një jetë. Si mund të ketë turizëm në një qytet i cili i ka respektuar masat shumë rigorozisht, si mund të ketë jetë në momentin që ti e mbyll muzikën në mbas orës 8, dhe nuk e kuptoj ku ndikon te Covidi muzika në sfond e biznesit mbas orës 8. Dhe për çfarë arsye një turist do të qëndrojë mbas orës 8 në një ambient në Lungomare pa një muzikë në sfond. Nuk po flasim për ekstremet e larta, por si mund ta kuptoj një turist i huaj, sepse ne jemi rregjur tashmë të shohim 2 furgona, 3 furgona policie në orën 8 që tërheqtojnë te Lungomare, dhe një turist i huaj që vjen për qef për kaluar kohën, të shikoj këtë skene. Është shumë dramatike, është shumë ekstreme që të shikosh polisin të rritet dera sepse dëgjohet muzikë në lokal. Është e pakuptueshme. Është ekstreme. Si mund penalizosh shumicën e bizneseve në Lungomare që mund të jenë më shumë bare dhe longje se sa restorante, dhe ti penalizosh dhe ti thuar mbylluni, ikni në shtëpi tani sepse ju përhapni Covid. Po jo më zotëri, ne nuk përhapim Covid, sepse për sa kohë gjysmat e karigeve janë futur në magazinat e gjithë bizneseve për të ruajtur atë distancimin fizik, për sa kohë jemi investuar për të bler ato disinfektantët, maskat, dorashkat, në gjitha ato problematika që... A mund të respektojnë, se duat kaloj dhe në zonë e Velipojës, pa mund të respektojnë subjektet aty, është mundësia në zonë e Lungomares që të respektojnë distancimi fizik dhe gjitha kushtet, se mbi bazën e kësaj ka ardhur vendimi? Ne deri më sot i kemi respektuar dhe në Lungomare është i tillë pozicioni dhe profili që njerëzit ulen vetëm për jashtë. Madje edhe në dimër në Vlorë, në Lungomare, tendenca është që të rish për jashtë, se nuk ri njëri, nuk ka njëri dëshirë. Nuk ka kuptim pra, ti është aty dhe ti është brenda, e qartë. E tillë është zona aty që gjithë njerëzit qëndrojnë për jashtë, dhe gjithë janë investuar duke janë blerë dhe tavolina, madje sepse duke u vënë ai distancimi sipas protokollit, duheshin dhe tavolina pak më mëdha, se janë bashkuar 2 tavolina që të bëhet distancimi i nevojshëm. Pra gjithë kjo sakrificë të bukur thuhet që shikon, a fani, po ju e bët kota të sakrificë. Me këto ritme që e kanë zënë, frika e madhe është se mos na mbyllin që tani, dhe frika me ekstreme është që, okej, Covidi, se nuk po themi që mos të mbajmë rregulla dhe të jemi të papërgjegjshëm, ne po i mbajmë këto rregulla, po përtej frikës së Covidit, të këtij virusi, frika më e madhe është frika ekonomike, kriza ekonomike. Ka vdekur më shumë njerëz në botë nga uria sesa nga Covidi i sotshëm. Ka një numër konsiderueshëm të punonjësve aty në gjitha këto biznese, pra që ju edhe përfaqësoni, të zonës ku ju përfaqësoni? Mesatarisht nuk ka biznes në Lungomare që mos të ketë diku te 8, 10, 12 dhe 20 punonjës në longje, në bare, sepse i tillë është profili që stafi duhet të jetë goxha i gjerë. E qartë. Duke u ndalur pak tek zoti Marku, ju keni në pronësi një lokal ku ka muzikë live, apo jo? Si e keni pritur këtë vendim? Si është pritur ky vendim në Velipoj në tërësi? Realisht du të delë diska më nejna se lokali ku ne japim shërbimin tonë me
muzikë live, domethënë nga mbrapa restorantit. Velipoja është gjatë këtyre viteve, domethënë ka pas një trend, domethënë në rritje dhe Velipoja njihet në aspektin e përgjithshëm, në opinionin e përgjithshëm, një plazh masiv që është frekuentuar goxha, edhe gjatë viteve ka pas rritje të numrit pushuesve, turistëve edhe me gjerë. Edhe është për të ardhur keq që mendoshta këtë vit, mendoshta mund të ishte një ndër plazhet më të favorshme për ta gjetur njerëzit, turistët, pushuesit Velipojën, pasi plazhi i Velipojës ka ato hapësirat e nevojshme më mirë se kushdo pjesë tjetër bregdetare, ka hapësira, domethënë, edhe bregdetare për të ndajtur njerëzit me masat, domethënë, të lirshme, të bollshme. Mund të kishte edhe momentin tjetër me shërbimet publike, me këta restorantet, baret, me gjitha këto që edhe ne ushtrojmë shërbimin ton me një hapësirë të këndshme, të bollshme, gjë e cila domethënë nuk binte nesh në asnjë lloj drejtimit me politikat që janë për të respektuar politikat që janë të ngurta, domethënë edhe janë të sakta të protokollit të Covidit, të distancimit social, të masave mbrojtëse, edhe shumë gjëra të tjera që lidhen me këta. Edhe është për të ardhur keq që Velipoja, domethënë, pa dashur të paragjyku plazhe të tjera, paragjykohet edhe domethënë shkelet në këtë drejtim, se i hiqet një mundësi më tepër për të pasur atë trendin që ka pas gjatë viteve pushues dhe turist, pasi domethënë po ta marr te pjesa e lokalit, restorantit ton që kemi ne këtu, niveli ka qenë zero i frekuentimit gjatë këtyre 2 netëve, që ne nuk kemi dhuruar muzikën që i ka dhënë relaksi me nështë mbrëmjeve festive që ne kemi organizuar, nuk kemi patur domethënë muzikë shqetësuese, muzikë tallava ose muzikë niveleve domethënë që mund të dëmtojnë me nështë ambientin ose njerëzit ose natyrën në përgjithësi, por vetë lokali jon është ndërtuar në mënyrën domethënë tradicionale ka 3 vite që ne kemi ngritur një nivel shumë të kënaqshëm për ata që na frekuentojnë. Ne keni ambiente jashtë në çfarë të shoh. Pra, është e mundur që të zbatohet protokolli. Ambienti që ne ofrojmë për pushuesit e turistët është një ambient i hapur, ambient i bollshëm, është ky që është nga mbrapa. Ai që është pas jush, po e shohim. Është pas nesh, është kemi hequr numrin e tavolinave, domethënë kemi reduktuar në krahasim me vitin e kaluar, me rregulla duke zbatuar me përpikmëri, si më thënë, protokollin për distancimin social me masat përkatëse, edhe është për të ardhur keq që akti normativ që është dhënë këto ditë na penalizon jo vetëm mua, por këtu sjell edhe opinionin e përgjithshëm të biznesit në Velipoj, se kam pasur kontakt gjatë tyre 2 ditëve me të gjithë bizneset, edhe të gjithë domethënë po përgatiten nga momenti në moment për t'i larguar 70% punëtorëve, se nuk kanë as pak aktivitet domethënë që mund të prodhojë ato mënyra e punës që ato ushtrojnë, edhe në këtë rast edhe unë bashkë me ta i bëjmë një apel Ministrisë Netësisë, qeverisë me këtë rast që ta sistemojë sadopak e si duhet atë akti normativ, pasi këto janë ato ditë që ne me nështë duhet punojmë, se pas 10 ditëve, 15 ditëve, 20 ditëve do t'jetë vonë, se njerëzit do të kuptojnë që duke mos zgjedhur këtë realitet me këta shërbime që ne kemi patur, ata nuk do ta marrin mundimin edhe nuk do të vinë në Velipoj për të shijuar atë momentet gjatë ditës në plazh edhe gjatë darkës me momentet e kalimit me njerëzit e tyre të afërt dhe me ambient familjar. Kjo është ajo që unë duhet ta shtroj, edhe besoj ju edhe media tjera duhet ta trumbetojnë, do ta sjellin në vëmendje dhe kujdesin e atyre ekspertëve që ata ose këshilltarëve që mund të kenë ministritë përkatëse edhe ta shtjellojnë sadopak edhe të vënë funksion levat e tyre, se nuk është që ne do të futemi në një kapitull me diskut e natës, me ato që kanë padyshmi paragjykuar ambientet mbyllura, se këtu shumica, përmes me thënë, domethënë 90% e lokaleve në Velipoj janë ambiente që ushtrojnë aktivitete në ambiente të hapura, që domethënë ambienti i tyre, domethënë sot është i ligjshëm për të ushtruar aktivitetin me restorant. Unë këtë ambient që kam nga mbrapa, nuk është që e kam mbyllur, domethënë aktivitetin fiskal tatimor për të shërbyer njerëzve, domethënë në këtë ambient mund ta kem edhe plotë për plot me klient, po ata e dinë se në këtë ambient do të gjejnë një mënyrë, një formë shërbimit ashtu siç e kam thënë edhe gjatë viteve të tjera, edhe gjatë këtyre netëve që më përpara se ka 4 net, domethënë javën që shkoi, që ne e ngritëm në nivelin e dëshiruar, domethënë lokalin. Është parë efekti për një herë apo jo, zoti Marku? Është parë më një herë efekti. Efekti ka qenë i menjëhershëm. Edhe të them të drejtën, nuk duhet shprehem me cilëtërsinë më të madhe se ky ambient këtu, nëse nuk ndërhyet për të marrë masa një mënyrë më ndoshta sadopak të afërt, unë këtu është i mbyllur natyrshëm, se nuk është se do ta mbyll jon, se kur nuk të respekton kush, nuk vjen kush, s'kam pse ta lë hapur. Edhe gjithë ato njerëz që unë i kam pasur në punë,
domethënë do t'i nxjerr pa punë, edhe gjitha të pushues që kanë ardhur, jo vetëm pushues e turist, se këtu në ambientin lokalit që ne ofrojmë këtu, kemi patur domethënë përnotime me telefon që na kanë ardhur nga Shkodra, nga Lesha, nga Tirana, nga zona të tjera të ndryshme, kanë ardhur nga Kosova, kanë ardhur me përnotime domethënë çdo darkë që i kanë dhënë një alegri tjetër edhe ambientit, domethënë se kanë ardhur si kalojnë një darkë. Është përkthyer dhe në të ardhura në fund, të cilat me sa duket do të mungojnë pra në vijim, nëse qëndrojnë të mbyllur. Patjetër që do mungojnë. Edhe efekti në këtë drejtim do të theksoj se nuk është thjesht te unë. Efekti do shkojë zinxhir. Edhe hotelet që janë përreth këtu, edhe gjithë velipojnë, do ta nixojnë pasojën patjetër, edhe e kanë nixuar ka 2-3 ditë, domethënë fluksi i njerëzve nuk është më ai që kemi parë para 3 netëve, 4 netëve, ka rënë ndjeshëm, përmes me thënë 30-40%, edhe mund shtoj këtu, edhe një veprimtari që është në qendrën e plazhit, është parku i cirkut që kam pas komunikim me 4 operatorë që ushtrojnë aktivitetin e tyre, domethënë te qendra e plazhit, që kënaqin dhe argëtojnë fëmijët, domethënë gruposhëve të fëmijëve, që as pak prindët e tyre në komunikimet që kanë patur nuk janë të kënaqur, ata kanë bërë një xhiro, një vizitë, më ndoshta edhe po presin që të sistemohet sa do pak situata se nëse nuk e ka sfondin e muzikës, cirku aty brenda për brenda. Imagjinojmë një cirk ku bëhet spektakël dhe mungon muzika, është absurde. Po mungon, edhe aty ka zhurma e llamarinave, zhurma aty në reduktorëve, elektromotorëve, domethënë dëgjon diçka kuna me atë që ato shkojnë për të marrë aty. E qartë. Edhe ky është një shqetësim edhe më i përgjithshëm se sa vetë këtu kur po flas. E kuptoj. Zoti Sota ka pasur sinjale një ditë më parë se mund të kishte nga zoti Ahmetaj, se mund të ketë një lloj rimbursimi, nuk e di se si do të jetë, nëse do të jetë e vërtet kjo e para dhe e dyta se në çfarë termash do të jetë, për sa i përket lokaleve të natës, të cilat apo atyre që ndalohet muzika, pra dhe që ka këto lloj efektesh që po përmendim, të cilët preken nga ky akt normativ. Sa besim keni së pari që do të ndodhë një gjë e tillë dhe së dyti që do t'i vinë në ndihmë këtyre bizneseve për cilat po flasim në zonën tuaj, duke pasur parasysh paralelisht humbjen që sjell gjithë kjo situatë? Po, pikërisht për këtë temë, ne marrim shembullin më të thjeshtë, përveç se po të shohim shtetet qinjë që para se të marrin hapa, analizojnë mirë çështjen financiare sepse është alfa e çdo gjëje. Dhe si rasti më i thjeshtë në shtëpi, në rast se ne duam të ndërmarrim një investim të vogël, të investojmë të dhomë gjumit apo në kuzhinë apo të lyejmë apo bëjmë diçka, çfarë bëjmë për herë pak, nuk është se themi hajde të prishim shtëpinë edhe pastaj të shohim se çfarë do bëjmë. Për momentin e parë marrim lapsin, bëjmë 2 llogari dhe themi e bëjmë dot këtë gjë. Në rast se e bëjmë, marrim masat, vjerim fondin, lekët, sepse aty fillon gjithçka. Dhe pastaj themi hajde ta prishim, edhe ta ndërtojmë nga e para, ose hajde të investojmë. Tu çdo gjë po bëhet për së prapti, prandaj ne na ka humbur besimi, pavarësisht se i kërkojmë në çdo hap që ne ndërmarrim, kërkojmë pikërisht këto gjëra. Ose na lini të punojmë, ose bëni mirë llogarit, dhe për sa kohë ne jemi taksapagues të rëndësishëm të qytetit dhe të vendit, sepse këtu po penalizohet një vend i tërë, atëherë përgjigjuni, sepse ka gjithë këto vite që po mblidhen taksa dhe trumbetohet që kemi rritje të ardhurash, sepse është bukur të thuar që ne si qeveri kemi marrë pa paragjykuar asnjë qeveri, po gjitha këtë bëjmë faktikisht. Themi që sa vim ne kemi prurë të ardhura të shumta sepse kemi ulur evazionin, kemi rritur fiskalitetin etj. Po çrëndsi kanë këto llafet e bukura kur ti i paske 100 javë që ti mbledhësh këto tatime dhe nuk i përkthen në momente të vështira krize. Shteti mbahet pikërisht, kredibiliteti dhe besueshmëria e një shteti mbahet pikërisht nga siguria financiare që ti i siguron popullit tënd, qytetarit tënd, biznesit dhe sigurisë fizike. Në rast se ti nuk garanton siguri fizike jetën dhe ti nuk garanton sigurinë financiare, atëherë çfarë kredibiliteti do ketë popullit e këty? Dhe në këto kushte, përpara se të ndërmerren akte dhe mbyllje dhe bllokime, ka një laps që duhet jetë shumë i trashë, që duhet të eci përpara dhe të thotë zotrin të dashur, jemi në këto kushte, qoftë edhe me vështirësi, i hapin që kartelat jenë më transparent, sepse shohim që fondet janë marrë, Europa ka lëshuar fonde patjetër, edhe do të lëshojë të tjera, dhe në çdo vend, në Itali apo në Gjermani, e dim shumë mirë se si ka funksionuar.
për mos shkuar më tutje në Kanada, pastaj që ka disa shembuj që janë pak krahasueshme me Shqipërinë. Atëherë i lutemi shumë qeverisë që përpara se ta të ngritë çekanin edhe të ulë traun e bizneseve, të bëjnë çik mirë llogarit edhe të paguajnë. Nëse kërkon një popull të ndërgjegjshëm, taksapagus që të pagojnë në kohë dhe ashtu siç e kërkon qeveria her pas here me tatim pagusit që lëshohen në çdo sezon sa fillon sezoni lëshohen për të mbledhur taksat, atëherë në të njëjtën mënyrë, në të njëjtin standard ti duhet i përgjigjesh këtij populli, këtij biznesi dhe të gjithë kësaj mase që preket në mënyrë të drejtë për drejtë, sepse pastaj vjen një efekt domino më mbrapa që nuk do shikohet vetëm tani në të afërtën, po unë kam frikë se në të largëtën do shikohet akoma edhe më ekstremisht. Tani do ndihet e para, sa dhe kolegu në Velipoj, do ndihet në Gush, do ndihen, por këmbana me fort është në shtator, tetor, nëntor, dhjetor, edhe më tej që shenjat nuk janë as pak të mira dhe një njeri i zgjuar, një qeveri e zgjuar apo një kombi i zgjuar mundohet që t'i marrë masat sa më me kujdes, atë lapsin t'a mprej mirë edhe t'i bëj llogarit edhe me pikpresje. E qartë, se nuk duhet ju mbaj më shumë në temperaturat të larta. E njëjta pyetje vlen edhe për ju, zoti Marku, lidhur me nëse do të mjaftonte, nëse do të kishte gjithmonë një mbështetje nga qeveria për sa i përket kompensimit të gjithë kësaj që vjen pas mbylljes. A do të mjaftonte ajo për të, le të themi, për të kompensuar disi këtë humbje, po duke pas parasysh humbjen e madhe që shkaktohet në këtë situatë? Unë du të ashtroj diçka me partijë se kja që po me thonë ju, për arsye se nuk është që ishte humbje këtu, dhe po supozojmë se do të ndem shpërblej mu sa do pak me 1% që mund menohet nga ekspert e fushëve përkase për të na bën një dëm shpërblim. Qëllimi edhe ideja është që qifet diçka i fije më larg. Domethënë demi do të jetë më i madh me noshi i turizmit në Velipoj. Këtë rast gjithmonë po fokusohem këtu ku jam unë, pasi domethënë frekuentimi nga dita ditës këtu po minimizohet edhe po shkohet domethënë drejt mos frekuentimit në mënyrë absolute domethënë. Do ta shohësh Gushtin sigurisht muajt mars prill viteve të tjera domethënë. Për arsye se këtu ka humbur ajo jeta që ai pushuesi turisti ka menuar se gjanë në Velipoj, se vetë emri pushues do të thotë që ai të vihet pushojë gjatë ditës, të vihet gjatë rektimin gjatë darkës, të rrinë një ambient, domethënë që edhe shijon darkën duke hangër me familjarët e tij, po të pas një sfond muzike që ta relaksojë sa do pak. Çfarë kërkoni ju? Cila është kërkesa që vjen nga bizneset në Velipoj drejtuar qeverisë shqiptare në këto momente për ta përmbyllur? Kërkesa jonë dhe vazhdueshme që kemi paraqitur gjatë këtyre ditëve është që ata të ndërhyjnë me politikat e tyre, nëse ato ja duhet mirën turizmit të janë radhë parë, se do kalojnë edhe vite tjera, ndoshta edhe 2 vite do kompletohet turizmi i zonave Velipojës për të patur atë vëmendje të frekuentim që ndoshta ka pasur para i vitit, para 2 vjetëve, para 3 vjetëve, se pasojat do vinë, domethënë hap masapi. Prandaj domethënë, nëse ne do na jepet mundësia për ta ushtruar gjithmonë sipas rregullave, sipas protokolleve, ne do jemi rigoroz, do të jemi stabil, do të jemi shumë korrekt me distancimet, me rregullat fikse që ata do të na japin, edhe besoj këtu edhe shteti nuk ka nevojë të fusë të gjithë në atë kapitullin e përbashkët, pasi Velipoja në këtë rast ka, siç e theksova edhe më parë, i ka ambientet i fije më të favorshme se ambientet që mund të ketë një qytet, se këtu është plazh, ambientet përgjithësi janë të hapura, edhe shteti nëpërmjet strukturave të saj, me inspektorateve të saj që dashje pa dashje ata marrin pagesat, domethënë janë drejtoritë nëpër rreth, kanë inspektorate, domethënë kombëtare që kontrollojnë marrëvajtjen e sezonit turistik edhe për raste të tilla të veçanta siç ishte si vjet pjesa, domethënë për ta verifikuar për rolin e tyre, domethënë për kontrollet ndaj Covidit që ishte edhe veçantë, edhe duket sikur se e ka anashkaluar rolin e këtyre në këtë rast. Domethënë qeveria, ministria përkatëse, edhe duhet që t'ja besojë sa do pak rolin se ata mirë paguhen këtë drejtim, do të thosha, se dikush domethënë është një strukturë e mirë organizuar që e kanë përgjegjësi për ta njehur këtë situatë, edhe të vihet na verifikojë edhe për shkeljet që ne mund të kemi të marrim një dënim paraprak, edhe për binje ose mos binje domethënë të saktë ndaj atyre që na thuhet. Mos futemi direkt ajo vorbullat, ajo ideja domethënë që të bllokohen pa asnjë lloj logjike, pa asnjë lloj arsye, se nuk është e mirë, domethënë për ne është një logjik që po thoshte zoti Sota, që të mos shkatërrohet dhe më pas të mendohet për atë që humbëm dhe shkatruam.
Unë ju falenderoj shumë të dyve, falenderit zoti Marku, falenderit zoti Sota për këtë intervistë. Faleminderit juve. Falenderojmë edhe ne për vëmendjen që